Bismillahirrahmanirrahim. Rregulla mbi martesën. Martesa sipas dispozitave të shariatit paraqet marrëveshje martesore të lidhur ndërmjet muslimanit dhe muslimanes sipas dëshirës së lirë të tyre në pjesëmarrje të dy dëshmitarëve musliman meshkuj, ose të një muslimani dhe dy muslimaneve me shka fitojnë të drejtën të jetojnë së bashku dhe të kenë marrëdhënie të lejuara. Që ky akt të jetë i plotfuqishëm sipas dispozitave të shariatit, duhet që të fejuarit krahas propozimit dhe pranimit i xhabit dhe kabulit të dinë që me fjalët e tyre të shpjegojnë parimet kryesore të besimit islam, të cilat janë të përmbledhura me këto fjalë: Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Pra besimin Allah, amantu billah wa malaikatihi, malaikat wa kutubihi, librat, wa rusulihi, të dërguarit dhe dita e gjykimit yawmil akhir, wa kader, pra që është përcaktimi i Zotit. Fejesa sipas dispozitave të Islamit është e preferuar, por nuk është e obliguar sipas kësaj. Kurrëzimi mund të bëhet edhe pa fejesë parapra. Qëllimi i fejesës është njohja më së afërmit e bashkëshortëve të arshëm dhe familjeve të tyre. Qëllimi i martesës është të realizohet urdhri i Allahut, të pranohet dhe të ndiqet suneti i Muhamedit alayhis salam, të afrohen të dy bashkëshortët, të sigurojnë lindjen e përbashkët, të sigurojnë tashgjimtarët e lidhshëm, të sigurojnë jetën morale të bashkësisë bashkëtorë, të edukojnë fëmijët e tyre në frymën e moralit dhe etikës islame, të përkujdesen materialisht për familjen. Zgjedhja e bashkëshortes. Lidhja kurohes bën pjesë në vendimet më të rëndësishme dhe më serioze të jetës së njeriut. Për këtë arsye, para se të zgjidhet bashkëshorti ose bashkëshortja, duhet të shikohen mirë të gjitha rrethonat e atëherë të vendoset se me kë do të kalohet jeta e përbashkët bashkëtorë. Muhamedi alayhis salam, pasardhësve të vet, u drejtoi këtë porosi. Besimtare nëse femrën e martojnë këto 4 gjëra: pasuria, prejardhja familjare, bukuria dhe edukimi fetar i saj. Martohu me atë e cila është edukuar mirë fetarisht, Allahu ta dhash të mirën. Pra gjitha mirësitë i ka besimtarja.